dua të falenderoj Federatën Shqiptare të Notit me zotin president dhe me sekretaren, sepse sot na kanë komunikuar që kanë menduar që të kompeticionet e radhës të Notit që do të zhvillohen në Shqipëri dhe ndoshta në rajon, nuk e di mirë, do mbajnë emrin e Klavio Meçës, do mbajnë emrin e kampionit me stil. Dua t'i falenderoj pafund, në emër të familjes, në emrin tonë, pafund falënderime. Që ka një vendim shumë i bukur edhe gest shumë i bukur natyrisht. Sapo e morën vesh. Sapo e morët vesh tani. Sot na është komunikuar ky lajm. Komunikuar, kuptoj. Me që that që ju flisni shpejt me Klavion, e kishit si shok. Kishte plane, bënte plane, çfarë mendonte për të ardhmen? Klavio mendonte për të ardhmen të bëjë një multibilioner. Një multibilioner. Ishte njëri me ambicie. Donte të ndërtonte kompaninë e tij. Ai ishte krenaria jonë, ishte idhulli jonë, ishte gjithçka e jona. Jo vetëm e jona si familje, jo vetëm e jona. Ka qenë idhull dhe inspirim dhe për shumë shok gjith, dhe për shoqe dhe për vegjin dhe ndoshta dhe për brezin e vet. Ishte një idhull dhe këta nuk janë fjalët e mia, këta janë fjalët e atyre. Janë fjalët e atyre kudo që na kanë komunikuar idhull, që... edhe për motrën e tij 12 vjeçë që a diskutim. Mos gabojmë, trajnohet Motra trajnohet për sinodar të programit që i bënte Klavio. Që i bënte Klavio. Klavio i bënte programin. Dhe babai e ndiqte. Një fëmijë është 12 vjeç, nuk e di në do për të ardhmen, i ka premtuar tjati të saj që o bab, sot që Klavio nuk është më, ti do më stërvisësh akoma dhe më fort, se besniku, do të theksoj dhe do të falenderoj shumë, është dhe trajneri i Klavios ka qenë personali që e ka çuar deri aty dhe falenderoj dhe profesor Pupin, edhe Ngresin, edhe gjithë tjerë që unë nuk, për momentin nuk mund t'i them gjithë me emra. Dhe Kaltra e ka premtuar që tani që Klavi nuk është më, unë për shpirtin e vllajit tim unë të luftoj dhe unë të bëhem, do më stërvisësh akoma më fort se që jemi, dhe unë të bëhem i kampion e bote për shpirtin e vllajit tim. Dhe duhet të falenderoj dhe shumë besnikun që me përkushtimin e prindrit, pa diskutim, pa dyshim, gjithë prindrit për fëmijët e vet janë, do japin jetën dhe përkushtimin dhe kohën e gjithë ata që munden. Por besniku dhe në qofë se Klavi ishte për shokët, ishte idhull për shëqërinë dhe për këshu, besniku është idhull edhe nga prindrit, sepse për përkushtimin që ka të reguar dhe Klavios, dhe Kaltrës, se me radhe, me radhe.